Vazhdo kështu se e di se të kam kryt punë. Të shmerres me gjëra të përgjithshme. Prish sallonin të livingut, që është diçka për të bërë. Të lumtë. Jepi prap boje. Si? Ti mendon për mua, jo unë për ty. Unë mendoj për ty, jo më ti të më kriju situata që më mendu tan për ty. Po si rruhet Markuj për ty, hiç më bëhet. Lage prap. Hiç, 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 hiç. Prap. Qa ke tek për tek hajde mi bën mu? Qa ke me dy, me tre, me një? Ose nuk bën. Po gjëra të përgjithshme, ç'i bën? Të bëj çfarë dojmë, se çka. Ç'i bën me gjëra të përgjithshme? Po ujë më i ka ja se nuk do mbi bari aty më. Po ç'i bën gjëra të përgjithshme? Po Perikli. Po ma letra bajosh. Perikli. Ti hajnë më të shtrati jem. Të bëjnë magji të shtrati jem, çka ka nis me bë me fe me gjëra. Nuk ka bë asgjë më për çka. Pa ja marr burr. Shyqyr që e kena. Na duhet. Ku të shkojmë pak te ne? Ky është super çun, shive. Shive, sa shpejt e piu cigare. O Perikli, o Perikli, o Perikli, pik, o Perikli. Shumë bukur. Ka një kukull që e ka qef për shembull. Që ma bëri me sy çfarë. Do t'i mësosh notin kukullës tënde. He, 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 aleanca, turbulenca, ec, ma o lapsi, ec, shko ma ne, nuk është me ty ajo topi. S'është me ty ajo dagu. Aleanca, turbulenca, kot parë, tash. Po ditë për shembull me Senos. Që është mirë që që është i funi, po mësoj kukullës tënde notin. Ti ke qenë të qesh gjithë sa i ka. Për ditë pak, me pori vesh. E, je shumë i vogël në loj, Lali. Lali, o Lali, o Lali, Lali ku jeti. Shumë mirë. Po. Atë përshtypje.